Përshëndetje të nderuar shikues, kush edicioni qendror i lajmeve në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndjekim. Berisha zhvillon foltorin e radhës me shqiptarët e Amerikës në takimin online, ai deklaron se askush nuk mund ta ndalë revolucionin pajisor në PT. Një kamera sigurie fiksoi vrasësit e ish deputetit Pashkujka në qendër të Shkodrës. Ai u qellua me silenciator nga dy persona me maska, kapele dhe doresa. Ekspertët e zjarfikësve japin alarmin për bombolat 5 kg-shve të kampingut, nuk duhen përdorur në shtëpi pasi mund të shpërthejnë. Partia Shqiptare Alternativa i bashkohet qeverisë Zoran Zaev, forcohet majoranca, krerët politik shprehen se marrëveshja i shërben integrimit evropian. Vazhdojmë gjerësisht me lajmet. Sal Berisha zhvilloi këtë të diel një foltore online me shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai tha se vendimi për shpalljen e tij non grata është i bazuar në tridhimet e regjimit të Rama Soros. Ish-kryeministri mbrojti lëvizjen e tij duke thënë se ai synon vetëm kthimin e lirisë brenda opozitës, pasi betejën e tij personale ai po e ndjek në gjykat. Sipas Berishës, askush nuk mund ta pengojë revolucionin pajisor brenda PD-s. Ish kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka zgjedhur që foltoren e fundit ta zhvilloj me shqiptarët që jetojnë në Shtetet e Bashkuara. Për këtë shkak, fokusi kryesor i tij ishte marrëdhënia e Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara pas shpalljes së tij non grata. Keni ndigjuar shpesh këto ditë, këto kohë, të flitet nga pen kryetari i Partisë Demokratike dhe noi tjetër, se kjo lvizje është anti-amerikane, se kjo lvizje është kundër Shteteve të Bashkuara. Unë ju garantoj ju se kjo lvizja më pro-amerikane që nga dhjetoj 90 e gjerë sot në Shqipëri. Ne po bëjmë gjithçka që norma dhe standarte të cilat e kanë bërë Amerikën mrekullinë e lirisë në botë, t'i vendosim dhe në Shqipëri. Berisha është përpjekur të ndaj lëvizjen e tij me bazën e partisë nga vendimi i Shteteve të Bashkuara për shpalljen e tij non grata. Foltoria nuk ka asnjë lidhje me shpalljen non grata mbasi. Siç e dini, unë kam paditur për shpifje. Kam paditur për shpifje sekretarin e shtetit në gjykatën e Francës. Dhe s'dyti, nuk kam kërkuar asnjëriu asnjë ndim për të zhbërë vendimin e tij. Jo dhe jo. Unë nuk kërkoj të zhbëhet një vendimi bazuar në trillime dhe shpifje. Një javë para se të mblidhet kuvendi i Partisë Demokratike, Berisha ka artikuluar një paralajmërim të fortë. Mjera ata që përpiqen, apo mendojnë, ti dalin para dhe të ndalojnë, këte përpjeket madhe për lirit shqiptarve, nuk ka asgjë që mund të mposht njerëzit të cit luftojnë për lirit e tyre të vendosur, për çdo sakrificë të vendosur, për çdo vendim gjerë fitorin e plot të kauzës tyre të drejtë. Kur në ndajnë vetëm pak ditë nga kuvendi i thirrur nga Sali Berisha, mbështetësit e tij vijojnë të lexojnë publikisht emrat e delegatëve që kanë firmosur për 11 dhjetorin. Për llogaritet se deri tani janë bërë të ditur mbi 2000 emra, ndërsa të rreshtuarit për krah Berishës thonë se nuk e njohin mbledhjen e kërkuar nga Basha një javë më vonë. Përgjatë ditëve të fundit në sëlinë e Partisë Demokratike janë lexuar publikisht më shumë se 2000 emra të delegatëve, një proces që synon të hedhë poshtë çdo dyshim se Sali Berisha nuk ka arritur të siguroj firmat e nevojshme për mbledhjen e kuvendit të 11 dhjetorit. Sot janë shpallur emrat e delegatëve të Kamzës, zonës së Dajtit, Beratit e Kuçovës, të cilët do të marrin pjesë në kuvendin e Partisë Demokratike të shtunën e ardhshme. Për ne data 11 dhjetor është dita në të cilën do të mbahet kuvendi i Partisë Demokratike dhe nuk e njohim datën 18 dhjetor. Pasi data 18 duket si një kundër përgjigje ose një kundër kuvend për antarësinë e Partisë Demokratike.
Kuvendi 11 dhjetorit është menduar të mblidhet në stadiumin Air Albania e delegatët po pajisen me kartat e posaçme, të cilat kanë edhe një barkod për identifikimin e tyre. Procesi i verifikimit të shtunën do të kalojë në dy faza. Së pari do të verifikohet nëse thirrja e kuvendit është në përputhje me statutin, pra nëse 25% e delegatëve kanë firmosur për mbledhjen e tij. Faza e dytë është verifikimi i kuorumit, nëse në stadium janë apo jo prezent 3800 delegatë. Por zhvillimi më i rëndësishëm i 11 dhjetorit është vendimi i mbështetësve të Sali Berishës për shkarkimin e Lulzim Bashës nga drejtimi i Partisë Demokratike. Është vështirë të llogarisësh se çfarë pasojë është sjell ky vendim në kampin opozitar, por aq kohë sa Lulzim Basha nuk e njeh këtë kuvend, e mbështetësit e tij do të mblidhen vetëm një javë më vonë, duke synuar të provojnë se shumica e Partisë Demokratike është me Lulzim Bashën. Detajet e reja kanë dalë në dritë nga ekzekutimi ish deputetit Pashkujka, ndërsa kamerat e sigurisë kanë treguar se ishin dy persona që në bashkëpunim me njëri tjetrin kryen vrasjen. Autorët përdorën një armë silenciator dhe u kujdesën që të mos linin gëzhoja, ndërsa përfshijeni identitetit përdorën kapele dhe maskat anti-Covid. Të tjera detajet ronditëse zbulohen mbi ekzekutimin mafios të biznesmenit Pashkujka, i cili u qëllua për vdekje me një pistolet me silenciator në afërsi të banesës së tij në qytetin e Shkodrës. Në dosjen hetimore që Vision Plus disponon, janë të detajuara të gjitha lëvizjet e fundit të ish deputetit Ujka. Ky fundit ishte në shoqërinë e bashkëshortes së tij dhe të vëllait Gjek Ujka. Më pas, i vëllai i ish kreut të komunës së Velipojës është ndar nga çifti Ujka. Ndërsa ish deputeti së bashku me gruan, mori rrugën në drejtim të Lulishtes pranë kishës ortodokse. Pikërisht, në këtë vend, Pashkujka bleu një paket cigare në një kiosk dhe u nis drejt banesës së tij. Në momentin kur kaluan pranë shatërvanit, kamerat e sigurisë së një banke të nivelit të dytë filmuan autorët që i afrohen me hap të shpejt dhe qëllojnë mbi të. Duke ju referuar këtyre pamjeve filmike, hetimet zbuluan se autorët ishin të veshur me të zeza dhe ishin trupa të mbushur, të ngjashëm me dy të arrestuarit. Ata mbanin kapele të zezë me streh, doreza dhe mask Covidi. Po në këto pamje duket qartë se autori mban në duar një qese të bardhë që mbulonte një çantë ku dyshohet se ishte fshehur arma e krimit. Përdorimi i qeses për hetuesit shpjegon edhe mungesën e gëzhojës në vendngjarje. Pista kryesore e hetimeve mbetet ajo e përplasjes së Pashkujkës me Aleksandër Kelmendin, babain e të arrestuarit Kristian Kelmendi. Kjo për shkak të prishjes së pazarit për blerjen e një apartamenti të ndërtuar nga viktima. Sipas djalit të biznesmenit të vrarë, babai i tij e kishte nxjerr jashtë nga banesa Aleksandër Kelmendin pasi nuk i kishte paguar paratë për shtëpinë. Ndërsa në deklaratën e tij Kristian Kelmendi ka thënë se familja e tij i kishte dhënë një shumë prej 20.000 eurosh viktimës. Një tjetër provë e fortë është gjetja e barutit në gishtat e Kristian Kelmendit dhe Marian Kolës. Të dy të arrestuarit pretenduan se ditën e vrasjes ishin në Kosovë, sa i takon barutit ata deklaruan se ishin në një poligon qitjeje. Dy të rinë të undaluan në Morin në 30 nëntor, ndërsa po hynin në Shqipëri me një makinë private. Referuar sistemit Teams, Kristiani rezulton në Shqipëri pasi ka hyrë në datën 24 nëntor dhe më pas sërisht në datën 30 nëntor. Gjukata e Shkodrës i la në burg me afat 30 dit të dy të rind, ndërkohë që pritet të shqyrtohen si provë materiale pamjet filmike në poligonin e qitjes në Kosovë, si edhe përgjigjet e laboratorit kriminalistik. Policia e Vlorës sekuestroi 30 kg kanabis, ndërkohë në pranga përfunduan 3 persona. Në kuadrë të operacionit Bishani Uniformat Blu, arrestuan Aldo Tushajn, Sokol Beqirajn dhe Albon Velon. Pas kontrolli të mjetit të tyre, policia gjeti edhe sasinë e lëndës narkotike, ndërkohë vijojnë hetimet për zbardhjen e emrave të personave të tjerë të përfshirë në këtë trafik droge. Ata akuzohen për prodhim dhe shitje të narkotikve dhe rrezikojnë deri në 10 vite burg. Me uljen e temperaturave, ekspertët kanë bërthirje për shtimin e kujdesit në përdorimin e bombulave të gazit për qëllime ngrohje apo gatimi. Ata theksojnë se bombulat portokalli për kamping, ndonse të ndaluara, vijojnë të përdoren masivisht edhe se në shumicën e rasteve bëhen shkak i zjarreve në banesa. 80% e zjarreve në banesa për shkak të gazit vijnë nga bombulat vrasëse që qytetarët i përdorin masivisht, ndërkohë që është rreptësisht e ndaluar.
Si pas kreut të zjarfikësve në bashkinë e Tiranës, Shkëlqim Gojaj, me ulljen e temperaturave, përdorimi i këtyre bombullave është masiv, që ka rrit edhe rezikun për jetën. Bombullat e gazit që janë ngjyrë portokalli, 5 kg-she, janë bombla campingu. Këto bombla nuk duhet të rimbushen. Pothuajse 80% e ngjarjeve me rrjedhje gazi dhe shpërthim gazi vijnë nga këto bombla. Gojaj hedh kritika edhe për pikat e karburanteve që rimbushin këto bombula. Sipas tij, rimbushja duhet bërë në pikat e autorizuara. Përpos kësaj, ai rekomandon një sinjalizues për shtëpitë që përdorin gazin e lëngshëm. Rimbushja këtyre bombullave nuk duhet të bëhet në autogaze. Rimbushja këtyre bombullave duhet bëhet në pikat të licencuara për rimbushjen e bombullave të gazit. Çdo qytetar që përdor gazin e lëngshëm për ngroje, për gatim, duhet ketë edhe sinjalizues që tregon rrjedhin. Një tjetër problematik që vihet re është mungesa e kontrolleve nga autoritetet për pikat e karburanteve. Kontrolle patjetër që duhen, por që duhet edhe ndërgjegjësimi i qytetarëve që i përdorin këto bombla, duhet edhe ndërgjegjësimi i bizneseve që tregtojnë gazin e lëngshëm. Rimbushja e bombës në këto pika është rrezik, ato janë ato gaze për të mbushur ato mjetet. Nuk janë për të mbushur bombën e gazit që ti përdor në banesë. Problem që vënë rrezik jetën e qytetarëve janë edhe oxhaqet metalike. Sipas zjarfikësve, oxhaqet duhen ndërtuar me tulla zjarr duruese që nuk e përcjellin nxehtësinë. Një viktim dhe të plagosur zhbilanci aksidenteve rrugore të kësaj të diele në rrugët e vendit. Në fjer një 55 vjeçar ndërroi jetë pasi zetori me të cilin po udhëtonte u rrëzua në një kanal. Aksidentet e tjera ndodhën në Korçë, Elbasan dhe Thuman, ndërsa si shkaqe raportohen shpejtësia e lartë, mungesa e sinjalistikës dhe ngritësa në rrugë. Një person humbi jetën dhe 8 të tjerë u plagosën në aksidente rrugore këtë të diel. Në Fier, në afërsi të fshatit Hamil, një zetor rrëshqiti për shkak të lagështisë në rrugë dhe u rrëzua në kanal. Si pasojë ndërroi jetën në vend drejtuesi 55 vjeçar, ndërsa u plagos vajza e tij e mitur që ndodhej me të në mjetin bujësor. Edhe në aksin Tapiz Thuman, një person mbeti i plagosur pasi u përplas nga një makinë teksa ishte duke lëvizur me motor. Shkak dyshohet se u bë mungesa e ndriçimit në rrugë, ndërsa u shoqërua në polici drejtuesi i mjetit. Ndërkohë, dy aksidente me tre të plagosur u shënuan edhe në qarkun e Korçës. Një 58 vjeçare u dërgua me urgjencë drejt spitalit pasi u godit nga një makinë teksa ishte duke kaluar rrugën në lagjen numër 18. Drejtuesi i mjetit pas aksidentit u largua me shpejtësi nga vendi i ngjarjes, ndërkohë hetuesit sekuestruan kamerat e sigurisë dhe po punojnë për identifikimin dhe kapjen e tij. Sipas informacioneve, makina edhe pse në zonë urbane ishte duke lëvizur me shpejtësi teje të lartë. Ndërkohë më herët, një makinë Audi doli nga rruga në zonën turistike të Moravës dhe ra nga një lartësi prej mbi 150 metrash. Si pasoj morën plag të shumta në trup, dy personat që ndodheshin në mjet, por fatmirësisht ata ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Dyshohet se aksidenti u shkaktua nga ngrica në rrugë, por edhe nga shpejtësia. Edhe në aksin Elbasan-Peqin, tre persona u plagosën gjatë pasdites pasi automjeti me të cilin po udhëtonin doli nga rruga. Kreu i kadastrës Artan Lame ishte në Ardenis të Lushnjës, ku shpërndau 188 legalizime banesash duke përmbyllur kështu procesin. Gjithsesi ai bëri me dije se vëren shumë problematika për regjistrimin e tokave bujësore, gjë që është bërë shpeshherë dhe burim konflikti mes fermerve. Ardenica në Lushnjë është zona e radhës ku përfundoi procesi legalizimit të objekteve pa leje. Agjencia e Kadastrës njoftoi se në këtë proces u përfshin në rreth 188 objekte, ku disa prej pronarëve të tyre ishin në emigracion. Takzoni edhe do flasim tani për punën e tokës. Mbyllja e legalizimit ka hapur rrugën një procesi tjetër më të ndërlikuar, atij të regjistrimit të tokës bujqësore. Kjo zonë ka ndeshur një fenomen problematik, atë të ndarjes së të njëjtës tokë nga dy komisione të ndryshme në periudha të ndryshme të vitit 1991 dhe 2001. Kjo gjë ka bërë që të krijohen shumë konflikte pronësie midis fermerëve për shkak të mbivendosjes së tokave. Kam frikë se duhet i hyjmë përmirësim për ndicimin të gjithë zonës kadastrale. Me grup pune, me urdhër pune, do vihet këtu, do kontrollojnë një për një, do japin, do bëhet afishimi. Është një proces i cili do kërkoj kohën e vet. Do t'ju lutesha të bashkëpunoni në datshme neve, në datshme grupin e bashkisë, e njësisë vendore, për ta mbyllur si proces. Amani hapini derën punojësve tanë,
Fojan i kam këtu, e kam atje, gjithë to gjërat këshu, histori legësh nuk duhet të gjoj. Regjistrimi tokës bujqësore në fshat mbetet sfida radhës për kadastrën. Vitin e kaluar në të gjithë vendin u dhanë rreth 18.700 certifikata të tokës bujqësore, shifër që sipas kadastrës parashikohet të tejkalohet në fund të këtij viti. Partia Shqiptare Alternativa ka shprehur mbështetje për qeverinë e kryeministrit Zaev duke bashkuar votat në parlament. Një lëvizje e tillë pritet të çimentojë majorancën aktuale, gjë që i hap rrugën edhe ekzekutimit përfundimtar të dorëheqjes së shefit aktual të ekzekutivit. Kryeministri Zoran Zaev dhe kryetari i Partisë Alternativa Afrim Gashi nënshkruan marrëveshjen zyrtare për bashkëpunimin mes tyre. Në këtë mënyrë partitë në pushtet sigurojnë shumicën e nevojshme parlamentare, e cila humbi pas largimit nga koalicioni qeveritar të lëvizjes Besa me dy deputet. Shefi i qeverisë deklaroi se kjo marrëveshje do t'i vlejë veçanërisht integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Firmosëm marrëveshje për të pasur një shumicë të qëndrueshme në parlament dhe në qeveri. Këtë na e kërkojnë qytetarët dhe ne e arritëm. Kjo marrëveshje është në interes të qytetarëve. U morëm vesh se në këtë moment është shumë e rëndësishme që të kemi një garanci që vendi të shkojë para dhe të ketë vazhdimsi për të çelur integrimet me Bashkimin Evropian, për të vazhduar bisedimet me Bullgarinë dhe luftën kundër koronavirusit. Kryetari i Alternativës argumentoi se vendi nuk mund të shkonte në zgjedhje në një kohë krize. Po kemi pasur varritjet e tona, unë nuk mendoj se qeveria që po futemi ne është perfekte, përndryshe nuk do të kishte nevojë të jemi ne këtu. As nuk mendoj që me hyrjen ton do të bëhet gjithçka çumshtë mjalt, se është shumë lehtë të kritikoni. Kritika është gjëja më e lehtë që mund të bëhet. Puna e rëndë është të ti ngjiteni punës, ti përvjelni mëngët dhe të zgjidhni problemet. Partisa Alternativa më herët në koalicion me Aleancën për Shqiptarët janë besuar tre ministri, tre zëvendës ministri dhe shumë institucione e agjensi të vendit. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur edhe për këtë edicion qendror informativ. Ju falenderoj për vëmendjen për kanalin 7 Borion Borakaj.